Apostoli i ditës, vëlezit e mi, moskini anësi në besimin e Zotit të lavdis Isu Krisht, sepse po ty në mbledhjen të uaj ndo njëri që ka unë asë art, të artë me ropë të shkëqyër, dhe ty dhe një varfër me ropë të fliqur, dhe ty dhe një sytë në bja te që ka veshur ropë të shkëqyër dhe ti thoni ati, ti ri më mirë këtu dhe të varfër ti thoni ti ri atje, apo, ri këtu në në time, a nuk bëni në betën të uaj dalinë në mestyre, dhe a nuk u bëgjukatës me ndimesh të ligam? Pa dhe gjoni vlezit e mi të dashur, a nuk gjoni përëndia të varfit e kësaj bote por të pasur në besim dhe për të rashgjimtar të mbërëtëris të cilët u a ka premtura atyri që e duon, por ju e për të varfin, a nuk ju mundon ju të pasurit dhe ata a nuk ju zvarisi në përgjukata, a nuk shajnë ata e më mirë me cilën jeni quajtur, nëse ruani pra ligjin bretëror si pas krimit të duasht të afrimit tëndë si vetën tënde, bëni mirë, po nëse mba një anë bëni më ka dhe qërtojni nga ligjit si porës i shkelës, sepse ajë që të ruaj gjithë ligjin dhe të më katoj në një gjë është fajtojnë të gjitha, sepse ajë që tha mos shkel kurorën, tha edhe mos vrit, po në mos shkel shkurorën, por vret u bërë shkelës i ligjit. Kështu flisni dhe kështu bëni, si kur do të gjukoni për ligjit e liris, sepse gjyqit do tjetë i pa më shishëm për atë që zbëri përdëlim dhe përdëlimi triumfon në gjyqin. Komenti apostullit. Të nderuar të gjuhës të radios, ndjallë e mishë të unë gjithit, sot lezojmë nga letra e Apostol Jakovit, kapitullu 2, vargu 1 dhe në vargun 13. Në vargun 1, të këti kapitullu i në thuet, vëlez të mi, moskini anësi në besimin e zotit të lavdis, Isu Krisht. Apostol Jakovit ju thot vëlezërve të ti, dhe këtu bëhet fjalë për të krishterët, që ata të moskene preferenca mi distyre. Snobizmi dhe dalimet klasore janë plosisht të papajtushme me frymën e krishterimit të vërtetë servilizmin dhe i mardhënjeve njërzore, nuk ka vënd në pranin e Zotit të lavdis. Përbuzja për të tjeret, përshka këtë lindjes, racës, seksit apo varfëris, është mohim praktik i besimit. Dhe kuptohet që kjo urdhërim nuk bje posht me nderimi që ne bëjmë brënda institucionit ose brënda kishës. Këtu bëhet fjalë që ne duhet të ndërojmë ata që janë të parë, por apostulli Jakovi na thot këtu që neve nuk duhet kemi preferenca ndaj e, gjendjes shoqërore që ka brenda një kishe midis besimtarëve. Por vazhdojmë të lexojmë në vargjet më poshtë, vargu 2, 3 dhe 4 ku na thuhet, sepse po në mbledhjen tuaj ndonjë njerëz që ka unaz të art me rrobë të shkëlqyer, të ty një varf me rrobë të fllihur dhe të lidhni syt mbi atë që ka veshur rrobën e shkëlqyer dhe ti thoni atij. Ti ri më mirë këtu dhe të varfit ti thoni ti ri atje, apo ri këtu në, në këmbën time, a nuk u bë në veten tuaj dallim në mes tyre dhe a nuk u bë gjykatës mendimesh të liga? Pra, apostulli ajo i tashmë na jep një shembull konkret që mund doli brenda një një grupi të krishterësh në një kishë, në një kishë lokale, për shembull, uh, brenda një kishe, brenda të krishterëve ka uh, besimtar të gjendjeve të ndryshme shoqërore, klasore, pra ka të varfër, ka dhe të pasur. Dhe varfëria dhe pasuria shfaqet edhe nga aksesorët si që thamë aksesorët e jashtëm që janë edhe robot. Një i varfër për shkak të vështisive ekonomike nuk mund blej roba të shtrejnëta, por roba të përdora dhe në atë ko edhe roba të pista sepse ishte e vështirë që gjera të lashit, të pastroheshin. Kurse i pasur, duke pasur mundësi ekonomike, a i blenë roba të shtrejnëta, të pasrëta dhe kjo të regonë pra gjendën e tyre shëqërore. Por problemi është këtu se brënda një grupi të kryshterësh ka të varfër, ka dhe të pasur. Që, është jash, që a i që është brënda kishës, e, e, që e mbikqyrë, e drejtonë, ose dhe vetë një besimtar, nuk mund të bëjt dalime sociale për shkak të gjendjes shëqërore. Pra, që të varfrin të aqojnë në fundë dhe të pasin të avojnë në krye. Aposto Jakobi i thotë, a nuk u bëtë gjukatës mendime shtë liga. Pra, ju jeni duke vepruar gabim. Por, përveç e, dalimeve klasore, brënda një grupi kështërës shfaqen edhe dalime ose deskritime që vinë në përshkak të komësis, një gjyrave ose edhe të gjinis. Brënda kështërimit këto nuk duhet të egzistojnë. I kështëri duhet tjetë indershëm në mardhënit shëqërore dhe aji duhet të fërmëzojt nga ligji i përëndis, nga ligji i dashuris. Detyrimi ti është të, të japë të vërtetën, por dhe kjo vërtet duhet të shprehet në marrëdhënie praktike, ë në marrëdhënie shoqërore midis besimtarëve. Dhe përgjegjësi më të madhe këtu e kanë ata që drejtojnë kishën, pra episkopët, priftërinjtë, ë por edhe ata që mësojnë, të cilët duhet të japin shembullin e tyre konkret në mënyrën se si duhet të reagojnë ndaj besimtarëve pavarësisht gjendjeve të ndryshme shoqërore. Dhe vazhdon apostulli Jakovi dhe sqaron. Pa dhe gjoni vlezë dhe mi të dashur, a nuk gjodhi përëndia të varfrit e kësaj bote për të pasur në besim dhe për të rashgjimtar të, të mbërtëris të cilën u a ka premtuar atyre që e duan. Apo së Ljakovi tash më kërkon të ngrej uh, pozitën e një të varfri. Pa vasit se një i varfër është një përshmuar nga uh, gjende ati shoqërore dhe këtu flasin në mardhën një por në sy të përëndis një i varfrë është i vlerësuar, sepse uh, përëndia shikon të të varfrit me pëlqim dhe e lartëson të varfrit. Vetë në lumërime që tha Zotë Krisht, thot lumë të varfrit sepse e tyre është në bretëria e përëndis. Këtu nuk bëhet fjalë për një varfri thjesht fizike, por një varfri shpirtrore pra një gjendje të përullur. Dhe varfria ndikon të këpërullësia, pra një njeri që është i varfër ekonomikisht, është dhe i përullur dhe prandaj dhe të varfrit janë të përqyër për përëndis, dhe atyre përëndia uh, ju premtojnë bretërin e ti. Dhe po të shikojmë edhe në jetët e shenëtorve, shumica e tyre kanë qenë të varfër, por edhe mi atyre që kanë qenë të pasur, ata nuk mbetën në pasurin e tyre, por e ndanë pasurin e tyre tek të këtë varfër dhe u bënë të varfër. Kështu të gjithë të kryshterët duhet i njajnë Zotit Jezu Krisht, i cili bëri një jetë të përkor, a jeton dhe si i varfër madje në një varfëri ekstreme, ku në ungjill na thuhet se ë uh, kanë fole dhe dhëprat kanë strofull kurse biri i njeriu nuk ka një vend ku të vendos kokën e tij. Dhe vazhdon ë uh, apostoli Jakobi dhe thotë, Por ju e përçmua të varfrit, a nuk ju mundojnë ju të pasurit dhe ata nuk ju zvarisin në përgjykata? Dhe vazhdon më poshtë në vargun 7, a nuk shajnë ata emrin e mirë me cilin jeni quajtur? Tashmë, Apostol Jakovi kërkon në tregojë karakterin i të pasurit. Tu nuk e ka fjanën për të pasurit besimtar, por të pasurit në përgjisi. Të pasurit janë egoist, janë krenar për shkak të pasurisë së tyre dhe ata duke menduar se kanë shumë para, ata mendojnë se mund bëjnë gjithë shka, madje të refuzojnë edhe vetë zotin. Dhe të pasurit janë agresiv, arogan në mardhenit shëqerore, pra ata i i kështë rajtojnë të varfrit ë i çojnë për gjukata, ju marrin edhe atë pak që kanë madje të pasurit janë edhe gojlik, pra ata shajnë emrin e, e Zotit. Kjo ë fatkesish vërtetuar që e, të pasurit duke keq trajtuar të varfrit dhe këtu flasim për të varfrit e krishter, jo vetëm i keq trajtojnë ata, por edhe shajnë emrin e, e Zotit që besojnë të varfrit, Prandaj, ndaj, aposu Jakovi duke në dhënë këtë shëmbuj, në tregon neve që ne nuk duhet ti uh, preferojmë të pasurit, a që më tepër nuk duhet ti nderojmë ata duke i quajtur uh, njërës uh, të privilegjuar dhe duke i vënë në kryet të kishës. Sepse, në të vërtet, një pasur uh, ka një karakter egoist dhe a i në shumicën e rasteve është dhe kunder uh, Zotit, por dhe kundër besimtarëve të Zotit. Kjo nuk do të thotë se të jesh i pasur është gabim. Ne kemi njerëz që kanë qenë të pasur, për shembull siç ishte Abrahami, por si Abrahami ishte jo i thjesht i pasur nga ana ekonomike, po ishte i pasur në shpirt, pra ishte një njeri social dhe vërtet kemi pasur dhe ka njerëz të pasur të krishterë, të cilët nuk janë krenar, në ata uh, uh, nuk e quajnë veten zot të pasurisë së tyre, por e quajnë menaxher dhe ata me pasurinë e tyre bëjnë mirë dhe ju japin të varfërve, uh, japin kishës dhe ata kanë një shpirt të përulur. Por, siç e thash në fillim, apostulli Jakobi tregon këtu karakterin e një të pasuri e, e, në egoizmin e tij dhe në arrogancën e tij. Dhe vazhdon apostulli Jakobi na thotë Nëse ruani pra ligjin bretëror si pas shkrimit, të duash të afërmin tënd si veten tënde, bëni mirë. Tashmë apostulli na kujton ligjin mbretëror. Ky ligj quhet mbretëror sepse i tha vetë Zoti Krisht, mbreti, të duash të afërmin si veten tënde, bëni mirë. Gjithë thelbi i ligjit është dashuri. Kur një mësues e pyeti Zotin Jezu Krisht, "Kush është gjithë thelbi i ligjit?" a ai tha duhet zoti me gjithë mendje me gjithë zemrë me gjithë shpirt me gjithë fuqinë dhe duhet të afërmin tënd si veten tënde dhe kjo ka të njëjtën vlerë me porosin e parë. Pra, dashuria është ligj i mbretëror dhe dashuria për Zotin shfaqet në dashuri për të afërmin. Apostulli Ungjëllori Johan thotë, nëse ti nuk e do vllain tënd që shikon përballë, si thua e dua perëndin që nuk e she, ti je një gënjeshtar. Prandaj edhe apostulli Jakovi uh, na flet për një dashuri konkrete, praktike që shfaqet tek i afërmi. Dhe i afërmi nuk është thjesht një njerëz që uh, ti mund të kesh interesa uh, ose e nderon për shkak të të pasurisë që ka, po i afërmi është ai që është afër teje që është në nevojë dhe Uh, shumë i afër është i varfuri i cili gjithmonë është pranteje në derën tënde uh, në krahun tënd dhe ka nevojë për ndihmën tënde. Dhe vazdon në vargu 9 na në thot, po nëse mbani an bëni mëkat dhe qortoheni nga ligji si por si dhe vazdon në vargu 9 në dhe na thot, po nëse mbani an bëni mëkat dhe qortoheni nga ligji si por, por shkelës. Tashm uh, të tregosh preferenca thot apostull Jakovi është një shkelje e ligjit mbretëror. Është një mëkat dhe shkelje mëkatit. Pa tjetër që e, uh, ka gjera mëkatare që njeriu uh, i ka të rashguara dhe i kryen i jetë, por kur këto shfaqen për balë një ligji, atëre bëhen edhe shkelje. Pra, ne kemi dishka më të rëndë se mëkat, pra kemi edhe shkelje të porosive të përëndis. Dhe uh, vazhdon, e, vazhdojnë aposu dhe thotë, në vargun dhjetë, sepse ai që të ruaj gjithë ligjin dhe të më një gjë është fajtonë të gjithëm. Dhe këtu Apostull Jakovi nuk e ka fjanën për ligjin ose praktikat e ligjit që zbatonin uh, judenë në jatën e vjetër, por për 10 porosit uh, të cilat janë një ligj i përjeqëm si për judenë ashtu edhe për të kryshteret. Dhe të 10 porosit janë si halkat e një zingjiri, në që ose këputet një halk, atër i si zingjir nuk funksionon më pra i gjithë ligji bje poshtë. Dhe vazhdon dhe sjaron në vazhjet më poshtë. Dhe në vargu 11 na thuhet se pse ai që tha mos shkel kurorën, tha edhe mos vrit. Po në mos shkelësh kurorën por vret, u bëre shkelës i ligjit. Apostulli Jakovi kërkon na thotë se Perëndia i cili dha 10 uh, porosit, uh, ndalon jo vetëm shkeljen e kurorës, që është një nga porosit, por ndalon edhe vrasjen po ashtu. Një njeri mund të mos jetë fajtor për shkeljen e kurorës, e megjithatë ai mund të kryejë një vrasje. Dhe ai është një shkelës i gjithë ligjit. Dhe vrasja nuk është vetëm një akt fizik për të marrë jetën dikujt, por vrasja është edhe një veprim uh, social, një veprim uh, që e vret shpirtërisht dikë dhe këtu flasim për të varfrit, të cilët në shumicën e rasteve fatkesisht keq trajtohen thjesht se janë të varfër. Dhe kur kjo ndodh brenda dhe një grupi të krishterësh, atëre uh, uh, e keqja është shumë e madhe dhe është e pajustifikuar dhe e dënueshme nga drejtësia e Perëndisë. Dhe uh, vazhdojmë dhe ledzojmë në vargun 12, ku në thuet, kështu flisit dhe kështu boni, si kur do të gjykojni pre ligjit të liris. Tashmë, Apostol Jakovi kërkon në thot se të kështerë nuk janë të detyruar të zbatojnë uh, porosit e ligjit, praktikat e ligjit të dhjatës vjetër, por ata uh, janë të detyruar të zbatojnë ligjin e dashuris, uh, dhe këj ligjit dashuris është ligjit i liris. Vërtet, ligji, thoshte, uh, ndimohet të afërmi, por ligji nuk jep të fuqi, kurse besimin në Zotin Krisht në jep hirë dhe fuqi për t'i zbatuar por si të ligjit. Pra ndaj edhe Zotin tha, doni një njëri tjetin ashtu si unë ju desha juve. Dhe uh, kjo është ligji i liris që e kanë të gjithë të krishterët. Në vargun 13 na thuhet sepse gjyqi do të jetë i pamërshishëm për atë që zbëri për dallim dhe për dallimin e telefonit me gjyqin. Ktu apostulli Jakovi na thot se ai që nuk bëri përdollim nuk do të përdollet nga Zoti. Dhe në një nga lumurimet që thot Zoti Krisht është lum të përdollëshmi se do të përdollen. Por përsi në ungjil na thuhet me ma atë mas që do të masin ma të tjerë, me atë mas do të t'ju masi u Perëndia. Prandaj përdollimi është një favor i madh që secili për nesh duhet ta përdori mirë sepse nëpërmjet përdollimit neve të rriqim mëshirën e Perëndisë. Të gjithë njerëzit jemi mëkatar, dhe pa tjetër duke dalë për para gjyqit përëndis, pa tjetër që ne du dalë një fajtor. Por, në qovë se ne do përdolejmë të tjertë, dhe këtu bëhet fjalë për ata që janë në nevojë, që janë afër teje, të varfrit, të përbuzurit, atëherë edhe Perëndia do sillet kështu me neve në ditën e gjykimit të madh. Dhe përdorimi i triumfon thot mbi gjyqin. Prandaj të dashur më Krishtin, le të bëjmë një një skaner vetëson, a a veprojmë ne në këtë mënyrë, a tregojmë neve një dashuri të vërtet konkrete dhe njësoj si për të varfrit dhe për të pasurit. A jemi neve e, njërës të cilët i, i nderojmë të gjithë njërzit pavarësisht klasës të tyre shëqërore, ose pavarësisht të gjinis, ose të kombit, ose të gjuës, ose të racës. Pra, a si dhe mi mirë neve si me të rinë dhe me të moshuarit, a flasim me të tepër me ata që kanë pasuri, a, ose ata që kanë pushtet, për shkak të interesave, a kemi ne miqë edhe të varfër ose njerëz të përbuzur dhe a i shmangim ne njerëzit e dobët ose njerëzit që të cilët kanë të meta nga shoqëria jon, sepse kështu mendojmë se mund të jemi të ulur përpara të tjerëve. Pra, au u kthejmë ne krah të huajve, njerëz të braktisurve dhe thjesht preferojmë shoqëri me njerëz që si shtashë kanë pasuri, kanë pushtet dhe kanë një emër të mirë. Prandaj secili prej nesh duhet si thash ti bëj këtë skaner vetes dhe në qovë se vërtet gjëndet një njeri uh, i cili ka anësi, uh, është servil, është interesagji, edhe brënda një mardhënje krishtere brënda kishës, atëre a i uh, është duke vepruar gabim dhe a i uh, do të nojët si shkelës i ligjit pra i ligjit të dashuris. Dëgjuat komentrin e letës apostull Jakovit.